توصف الله جل جلاله يوم يفر المرء من أخيه. أتديت نيريو يفر نقصد دوت إيك دوت ينباث مت كاترا نفيان nga nga kush nga vllau vet. Ky është vllai im që kam lidh gjithë dynjan bashkë me të. Nuk duam të di fare, iki me shpejtësi, largohem prej ti. Wa ummihi wa abi, alayhi salam rahmetullah. Do të iki dhe nga nëna dhe nga babai vet, pra nga njerëzit më të afërt. Wa sahibatihi wa bani, do të iki po ashtu dhe nga bashkëshortja e tij me cilën ka kaluar jetën, edhe fëmijët e vet me cilësh kujdes aq shumë në jetën e kësaj bote. Likulli mriin minhum jaume idhin shënu i jugni, se cili prej tyre, prej njerëzve, do të ketë më fjellë diçka me cilin a i është i zën, do të ketë diçka për cilin a i është përgjegjës, pra a i do të shikoj vetë vetën e vetë, nuk donë me ditë më për tjërët. Kjo jetë ka ardhë në dy forma, që të kuptohet në dy pika. E para, unë nuk du di fare se qëfar bëhet me tjërët, mjafton të shpëtoj unë, po është unë du të largohem nga njërzit më të afert me cilët unë kam jetu në jetën e kësaj bote, sepse shikoj që unë du shpëtim, të kjo nuk ka shpëtim, u largova, të kjo s'ka shpëtim, u largova, të kjo s'ka shpëtim, u largova, nuk ka më shpëtim. Shikoj, realisht në sprova dhe fatkesit e jetës së kësaj bote, njërzit ku shkojnë? Pa tjetër do takojnë filanin, filanin, do marrin filanin, do hapin blogun, si kishte numrin se e kam harru, si kishte kështu, do mundohen të gjejnë ku janë emrat, ku janë njerëzit, ku janë shokët, ku janë miqt, ku është ky dhe kush ai. Panorama e ditës gjykimit, Allahu i madhërisëm po na tregon që njerëzit më të afërt, vllau yt, motra jote, fëmijët e tuaj, bashorta jote, nëna dhe baba yt, gjithçka ti do t'i braktisësh, do të largohesh sepse nuk gjen shpëtim tek ata, por fundi fundit nuk do të shkojë ndër mend që çfarë do bëhet me të. Jo, do të shkojë ndër mend vetëm vetja jote. Të shpëtoj unë. Kanë ardhur argumente të tjera që njeriu nëse do të ishte e mundur ti shiste njerëzit e vet vetëm këtë shpëtonte, edhe këtë do ta bënte. Edhe këtë gjë do ta bënte, më thon njeriu. Yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar. Shikoh. Njeriu ikën nga njerëzit më të afërt. Njeriu largohet me të katra për me gjithë shpëtim. Po ja që nuk gjeti. Tek njerëzit nuk gjeti, domethën hapsira, dhe as shpëtim, dhe as do më thonë prehje. Atër i largohet për tyre dhe aty nuk gjen prehje. Këte Allahu Xhelle Xhelaluhu kur thot, njëri ju do thot, ku është rruga që të ndjek? Nuk ka vend strehim për ty. Nuk ka vend se ku mund të shkosh dhe të gjesh rahatin. Tek Zoti yt është qëndrimi. Nuk e se ku të, pra do stabilizohesh aty, do qëndrosh aty, nuk e se ku të kosh, nuk të shkosh. Thot, ju nebe ul insanu ja u me idhin, bima kaddama, u akhar, atë dit njëriu do të lajmërohet për gjithë shka që ka vepru. Të shkurat dhe ato që ka bërë rishtasi dhe i ka përsëritur deri sa ka vdek, gjithë shka do të i paraqitet dhe do të lajmërohet njëriu e ke bërë këte edhe e ke bërë atë. Allahu i madhërishëm në surën Ammet e Sa'alu në fund fare që farë thot, jau me jenë dhurul mërë u ma kadda me tjeda, atë dit njëriu do të që shikoj se qëfar kanë vepru duart e veta. Shiko, do të shikoj njëriu që fa ka vepruar duart e veta. Pse e thjesht në këtë lloj forme? Sepse shumë prej gjunafeve, shumë prej padrecive, shumë prej zullumeve që i kim bërë njerëzve, njëriu i haron. Ja, i ka harru fare. Atëre Zotit do t'i sjellë për para të gjitha këto i ke boti. Kër i shikon pastaj të gjitha këto pa besimtari, ndryshë nga besimtari, se ka, besimtari ka një lloj shpresë më shumë, do më thonë, se thotë, wa yaqulu al-kafiru ya laytani kuntu turaba, dhe kafiri do thot asikur te isha dhe qe do thot me fjal nuk do domethan nuk do kisha kët lloj llogarie. Kur ka ardh kjo? Ka ardh masi Allahu i madhrishëm ka ringjallur edhe kafshët, qe kafshët të marrin hakun e njëra tjetrës. Pra ka një kafsh që ka sjell zullum një kafshë tjetër, Allahu i madhërisëm do të ringjall kafshët, do të marrë secila prej tyre formën e nuk e dim se si, hakun e tyre do ta marrin hakun e vet dhe pastaj masi të lahen hesapet e kafshëve me njëra tjetrën për zullumet dhe padrejtitë, apo zullumet dhe padrejtitë nuk është sikur të njerëzit. Pra dhimbjet që ka kushtuar një kafsh kafshës tjetër kështu me radhë, të merren të gjitha haqet, pastaj urdhëron Allahu xhelle xhelalu të gjithë këto kafshë të bëhen dhe, pra mos ekzistojnë. Kurse njëriu jo, kur shikon pabesimtari të gjithë këtë çështje, atëherë do thotë me një fjalë, ja lejtani kuntu turaba,
ah, mirë për mu që t'isha dhe unë dhe. Që të thuaj me një fjalë, logaria t'ishte me një fjalë, i kam posë ullumë t'it, ky do të vitet, do të ngjutet, do të bëti diçka, edhe pasaj të mbaroja. Për jesë është e thjeshtë, ti ke pas mendje, ti ke pas arsye dhe logikë, për dhe për arsye dënimi është tjetëlloj, dënimi është zjarë i gjenemit. Andaj këtu, kemi hadithin e pejgamberit alaihi salatu wasalam, që e transmeton Bukhariu, e transmeton Muslimi, të dy ata në sahihët e tyre, nga Adi ibn Hatim, i cili thot, ka thënë pejgamberi alaihi salatu wasalam, ma minkum min ahadin illa se ju kellimuhu Allahu, jaume l'kijame, lejse bejnehu e bejnehu të rgjuman, se cilit për jush, do t'i flasë Allahu gjelle gjelalu drejt për drejt ditën e gjykimit, duke mos pasur përkthys mes ti dhe ati, pra mes krijesës dhe krijuesit, mes robit dhe Allahut. Pse fillimisht hadithi ka ardhur në këtë lloj forme? Për me tregu që melekët nuk janë ata që do të bëjnë ty llogarinë. Se nëse është çështë e krijesave me fjalë dhe mund të fillojnë këto shpresat, e pa inshallah gabon, inshallah kështu, se krijesat gabojnë, mund gabojnë, apo ja, nuk e se e lënë dorë të njerëzve, apo të gjinve, apo shejtanit, apo këtit, apo atit, apo kontabilizve, apo me fjalë ekonomizve, apo ku diun, s'ka fare. Të gjithë bashkë këto janë në llogari. Do ta marrë llogarin vetë Zoti. Dhe do t'i flasë të gjithëve në të njëjtin moment, një për një. Po si? Ashtu sikur i furnizon të gjithë në një kohë. Ashtu do t'i flasë secilit me vete. Në të njëjtën kohë, thot Abdullah ibn Abbasi, e jep këtë lloj interpretimi. Pastaj njeriu kur e shikon që është para Zotit, do t'jap llogari. Xhehenimi ka ardhur për të fundit herë mundohet me pa ndonjë lloj hapësire. A ka ku mund shkoj apo jo që neve kënduam disa prej ajeteve, ku Allahu xhelaluhu na tregoi që mundohet njeriu, por nuk gjen dot hapësirë. Pastaj thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, fa yanzuru ejmen minhu fela jara illa ma kaddeme min amelihi. Njëri u shikon djath tas ti, për nuk vëren vetëm se punët që ka vepru. Pasaj thot, jara, thume jenë dhuru, esh eme minhu fela jara illa ma kaddem. Pasaj shikon majt tas ti, për nuk vëren vetëm ati që ka vepru. Pra djathës eftëmirat, majtas shikon të këshijat e veta. Pasaj thot pejgamberi alaihi salatu wasalam, wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nara tilqa'a wajhi. Dhe kur të shikoi përpara ti, ai nuk shikon gjë tjetër përveç se zjarrit të xhehenemit. Deri këtu na jep panoramën. Çfarë thot në fund pejgamberi alaihi salatu wasalam? Thot, fettëku nara, walau bi shikki të mratin. Kini frik, zjarin e gjehenemit, qof dhe duke dhe në sadaka, një copëz hurme. Një hurme, shë vogël. Ti nuk e mundësi të japësh gjithë, se ndoshtë e ketë vetëmen, do të ushjesh, e ndanë për gjusë. Diçka për vete dhe diçka për ati që ka nevoj. Pra, ki e frik zjarin, ruhu, kujdes në zjari, qof dhe duke dhe në lëmosh. Qovë dhe duke ndihmuar dikë tjetër me një copës hurme. Shikoje, e tërheq vëmendin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke përmendur ruajtjen, ki kujdes, ruhu, ki frik, nga qfar, nga zjarri i xhenemit që ne harrojmë. Po si të rikujtojmë zjarrin e xhenemit? Me ato punë që neve na ruajnë nga zjarri i xhenemit. Po me qfar? Me gjërat vogla. Shikoje, edhe të tërheq vëmendjen është shumë e rëndësishme, por edhe të ta thjeshton çështjen. Je pak, sa do pak qoftë, ama ruaj një punë, ruaj dy punë, ruaj tre punë, ruaj katër punë, për hir të Allahut xhelle xhelalu dhe mundësisht bëj ato punë sinqerta. Si janë ato punë të sinqerta? Bëje diçka që mos ta marr vesh asnjë. Bëje diçka që mos ta marr vesh asnjë. Përse thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, "Sallu bil-leili wan nasu niyam, tadkhulul jannata bi-salam." Dhe faluni natën kur njerëzit janë në gjumë, që të hynin xhenet me paqe, sepse natën njerëzit janë në gjumë dhe nuk të shikojnë. Aty është sinqeritet. Kush prej nesh e prish rahatllikun? Ne nuk prishim rahatllikun me fal namazin e sabahut. Ne nuk prishim rahatllikun me lën punën me fal drekën. Ne nuk prishim rahatllikun se do të pushojmë një çik në mesditë me fjalë edhe e lëm domethënë ikindin. Apo shkoj gjysma kohës duke pat një telenovel apo një film kështu më radh, iku dhe akshami. Fund fare dola për kafe domethënë edhe jashtë duhet me dalë anë ikni, iku dhe jacia. Kjo është jeta jote. Për këtë do japësh llogaritit në gjykimit. Do të pyes Allahu subhanahu wa taala një për një për gjithçka.
a nëse ti je në regull me namazin tënd, nëse ti je në regull me Zotin tënd, nëse ti je në regull me detyrat, me farzet, me obligimet, me vajibet, që ti ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala, atëherë çfarë mbetet për ty? Diçka vullnetare. Shiko, ne e falem namazin sepse kemi detyrë. Për te namazin, çfarë mund të bëjmë ne për Zotin tënd? Çfarë mund bësh ti një punë që do ta rush për vetveten tënde ditën e gjykimit dhe ndoshta bëhet shkak që për atë punë, sado e vogël qoftë, ti mund të fitosh xhenetin. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam vjen urtësia tjetër. Kur e thjeshton çështjen që jep sado pak, ka dashur tregoj edhe një mesazh shumë madhështor. Tregohu i dobishëm. Bëju i dobishëm. Këtë na tregon në hadithin tjetër kur thot pejgamberi alajhi salatu wasalam, ahabbu an-nasi ila Allah anfa'uhum lin-nas. Njeriu më i dashur te Allahu xhelle xhelalu është ai njeri i cili u sjell më shumë dobi njerëzve të tjerë. Bëhu i dobishëm. Vjen transmetimi tjetër. Thot walau bi shiqqi tamratin, qofë një copës hurme, pas thot walau bi kalimatin tayyibatin. Bëhu i dobishëm, thot, qofë dhe me një fjalë të mirë. Nxirë një fjalë të mirë. Po çfarë ka ky millet sot? Çfarë ka këto njerëz sot që edhe fjalën e mirë nuk ta nxjerrin? Nëse shpreson për ti një fjalë të mirë, do fjasin ose me fjalët më të ulta, ose me fjalët më të pista, ose me fjalët më të neveritshme, ose me fjalët më fyese, ose me fjalët më poshtruese, ose me fjalë që tregojnë arrogancë dhe mendëmasi. Kështu është ndërtuar dita. Pas ditës do ndërtohet java, pas javës do ndërtohet muaj, pas muajit do ndërtohet viti, pas vitit do të shkojë rinia, pas shkojë rinia do të shkojë edhe burrnia, pas se shkojë edhe burrnia do të vinë domethënë avash nëse ke jetën e gjatë, edhe do të plagësh, ash këtu do të shkojë jeta dhe ashu ke për të dhek, dhe ashu do rinjallësh. Njeriu përkujtohet, prandaj Allahu i madhrishëm kur e sjell ajetin kuranor, waji e yawma idhim bi jahannam. Atë ditë do të vihet me xhehenimin, zebani do të binë xhehenimin. Yawma idhi yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Atë ditë do të përkujtohet njeriu. Por, që vlen më ati përkujtimi, do të përkujtohesh atje. Ndoshta mund përkujtohesh dhe këtu, por përkujtohesh dhe hutohesh, kurse atje përkujtimi është i vërtet. Do të përkujtohesh, mirë po qëfar, nuk ka shpëtim, nuk ka këthim, i bjen që përkujtimi nuk vlen. Atëre, përkujtimi i jetës së kësaj bote, është përkujtimi i vërtet.